Drejtoria Rajonale Ujithjes e Kullimit Lesh po punon për rehabilitimin e kolektorëve kryesor të rrjetit kullues në qarqet Shkodër dhe Lesh. Deri tani ka realizuar 61% të programit punimeve dhe deri në fund të vitit garanton të përmbush 100% gjithë objektivin për vitin 2021. Puna është përqendruar në rehabilitimin e kanalit të Murtemzës me gjatësi 8.1 km që fillon nga urat e Gjelulit e deri në grykderdhjen e lagunës së Vilunit në Velipoj. Me gjithë vështërsitë e terrenit, fillimisht ekskavatorët janë vendosur në grykderdhjen e kolektorit ku nuk është ndërhyrë asnjëherë për pastrimin, zjerimin e thellimin e tij. Drejtori Fran Mataj bën të ditur se gradualisht do rehabilitohet gjithë gjatësia e këtij kolektori, i cili do evakuoj ujrat nga fushat e Nën Shkodrës në një sipërfaqe prej 13.000 hektar. Po punojmë në kanalin e Murtemzës për zbatimin e një projekti të kahershëm të ruajtur në sirtarët e drejtorisë e ujitjes dhe kullimit Lesh, për arsye të vetë vështësisë si paraqet zbatimi i këtij projekti. Duke qenë se janë zona kënëtore, ekziston mundësia e fundosjes së mjetit, prandaj ne duke parë këtë vështërsi me stafin teknik të drejtorisë, përcaktuam modalitetet të ndërhyrjes dhe bam të mundur që të fillojmë zbatimin e këtij projekti shumë të rëndësishëm për kullimin e fushës së Nën Shkodrës. Aktualisht po punojmë me dy mjete, me dy ekskavator dhe parashikojmë që brenda këtij muaji, brenda muajit shtator, të përfundojmë zbatimin e këtij projekti. Pasi fillimi i shirave, pra që të rrezikshmëri për qëndrimin e mjeteve në këtë zonë. Vlera këtij investimi për fazën e parë shkon në 3.5 milion lek, ku do lëvizen 35.000 metër kub dhëra rrër e aluvione. Punohet me objektivin që ky projekt të përfundojë brenda këtij viti.